Josep Borrell është në krye të takimit. Krye diplomati i Bashkimit Evropian i prin samitit të shefave e shefeve të diplomacisë së 27 vendeve anëtare të BE-s. Një nga tre top temat e diskutimit është situata në veri të Kosovës dhe raporti i kësaj të fundit me Serbinë. Pra dialogu i lehtësuar nga Unioni. Gjersa takimi zhvillohej, erdhi një lajm nga Ballkani. Beogradi ndonë se u ngriti akt akuz i liroj për të mbrojtur në liri tre policët kosovar që rëmbeu në kufi para 12 ditve. And on the last minute, we welcome the release of the three Kosovo police men who had been held in Belgrade. Pastaj përfaqësuesi i lartë tregoi se për çka u morën vesh rreth situatës në Leposavić, Zubin Potok e Zveçan, ku tash një muaj ka tensione për shkak të kryetarëve të rinj. To make everything in order to call for elections. Hapi i radhës është të bëhet gjithçka që të thirrën zgjedhjet e reja. Ne pajtohemi që zgjedhjet duhet të mbahen. Ne pajtohemi se nuk mund të kemi kryetar në zyrë të cilët do të mbrohen nga forcat e NATO-s përgjithmonë dhe të cilët kryetar janë zgjedhur me 2 apo 3% të votave. Borrell thot se serbët duhet të marrin pjesë në këto zgjedhje pas një parakosht derisa sipas tij dihet që krye komunarët në veri të Kosovës janë jo legjitim dhe vendosja e tyre në përzyre ka provokuar demonstruesit dhe prodhoi dhunë e mobilizim trupash. E nëse palët siç i quan krye diplomati evropian Kosovë në Serbinë, nuk bëjnë atë që po u kërkohet, deeskalim zgjedhje e kthem në dialog, bloku paralajmëron masa të forta. Measures are political and financial. Do të shohim. Masat janë politike dhe financiare. Vendet anëtare dhe Këshilli mund të konsiderojnë marrjen e masave për të zvogëluar kontaktet politike dhe në masat financiare të vendoset një mënyrë që ne sillemi bazuar në sjelljet e tyre. Por unë ju thash vendeve anëtare që gjithçka rreth këtyre masave të jetë proporcionale dhe të jetë të kthyeshme. Ndërkohë në Bruksel më 29 dhe 30 qershor mlidhen udhëhecit e vendeve anëtare të BE-s, ku një nga temat e diskutimit dhe konkluzionet e samitit do të jenë për raportet Kosovë-Serbi.